Kannst du mal ungefähr der Realität mal ne le Bush? Et passai ist denn die Avion pre Rinas per Schweizer? Me ma ratta ship d'arze kam gel ne Schipri ne Schweizer. Ich hab bieten sei an. Ist der Plot. Ja, bitte sag Schipri an Schweizer. Schipri. Pa, ist der mehr Air Albania. Mhm. Nicht in kein Wetum besser seit Persona per Schweizer. Mhm. Und Avion per Schip nie ist der Plot. Und der passt nie auf, ist der Prap nie Avion tjetër. Kann ich sagen, kann schon sehr stolz auch schon mit drei Mojorsche, mit drei Mojorsche. Wenn du, Chadione. Nuk flas për këtë punë. Planat në Shqiptarë, Shqipërien, Zvizërën, me tre Mojorsche. Sa e bardha ka lujt. Jo! Kam kënë dy pre Zürich, një pre Genev. Ok, full me Shqiptarë. Pa. Ti morën në telefon diçka, më thejë për me gjeti një Shqiptarë për... Kena ne ne Komunität Zvizeran, ne Tiranian, edhe disa që kanë nevojme për ilaqe. Ata zakon ish kanë marrë qifmon ilaqe këtu në Zvizër, sepse ishte me recepte, tana gjanat. Edhe, pastaj kena kërku njerës, a këptan se janë ne kytë avion, me marrë ata ilaqe për Zvizeran që jetojnë atje. Edhe kena humë shumë ko, por fun funit e sasht që ish fillim. Sasht asë një problem me gjetë një person. Edhe kanë kënë super, a këptan, kënë alanë atje, ata ilaqe, kënë hapë kutitë, ata shojmë se... Nërsta i ka marrë dikush. E pra. Kutia dhe ilaqeve bosh. Pa, pa. Ueli ti, pjesën më të madhe dhe jertë adim ti e kalonë në Shqipëri, jo në Zvicër, e? Pa, bo, shumicën jam në Shqipëri. Shumicën në Shqipëri. Pa, pa.